Rruga e lagjës Pjetër Bogdani në Gjakovë është bërë pa kalueshme. Banorët thonë se qarkullimi është bërë i vështirë. Lek Gjina, i banori kësaj lagje, tregon për vështirësi që ata kanë në rrugë. Kët bjen shi, këtë është zit, këtë zit, mushët uj, a problem shumë me qarkullu. Qëtash nuk ka, për shemëll, uj, ama këtë bjen shi, mushët, është problem për fëmi, veç me kjerë. Por, Alfred Kita, një tjetër banor nga kjo lagje, ka thënë se përveç rrugës, shqetësim për banorët mbetet edhe mungesa e rrjetit të ujrave të zeza. Kim bë kërkesa, një 2-3 herë, kim bë petash, kim lyp mu taku me ta, por ka thënë po, edhe deri me tash asistenca. Kjo është e gjatë rruga që do të që... Kjo është dikun parafërsisht 300 metra, më shumë të 500 si ka. Në anën tjetër, duhet edhe pa kohë që të përfundojnë hallët e banorëve në lagjën Pjetër Bogdani. Shkumbin Kastrati, drejtor për shërbime publike në Gjakov, ka thënë se me ndërtimin e kolektorit do të përfundon edhe çështja e rrugës, ndërsa kjo do të ndodhë vitin që vjen. Ne nuk mund të investojmë në rrugë pa u kry çështja kanalizimeve, për faktin se atëherë mbulohen kanalizimet, asfaltohet edhe investimi është koti. Atëherë duhet mu prej pra asfalti edhe do të kote lashe. Kështu që synimi kryesor për vitin e ardhshëm do të jetë ndërtimi i kolektorit përgjatë lumit Lukac, i cili do të integrohet në impiantin e ujërave të zeza të zitjes së Kagës. Më pastaj do të shohim mundësinë për ndërtimin edhe të rrugës, që është nuk është kosto, ku më ditë sa madhe, mi po thjesht nuk guxojmë me investu në rrugë pa u kryp çështja kanalizimit për shkak që thjesht ekonomike. Leka, por edhe banorët të tjerë të lagjës Pjetër Bogdani, kanë kërkuar të mirën masa urgjente për riparimin e kësaj rruge.